pa fuqi dhe dështimi i shtetit. Kështu e komenton ambasada e fëmijëve me Gjashi rastin e fundit me keqpërdorimin e të miturës nga Tetova. Kreu i kësaj ambasade, Dragi Zmijanac, tha për Alsat se ky rast ka dëshmuar dështimin dhe defektin e institucioneve të vendit në detektimin e rasteve të tilla. Sipas tij, nëse rasti nuk merr epilog në interes të fëmijëve, patjetër që kjo gjë do të mundsoj përsëritjen e ngjarjeve të trishta si kjo. Këtu kanë dëshuar edhe Ministria e Brendshme dhe Komisioni për luftimin e tregtisë me fëmijë dhe Qendra për Punë Sociale dhe Shërbimet Profesionale nëpër shkolla dhe prindërit, edhe fqinjet edhe sektori civil të cilët luftojnë kundër tregtisë me fëmijë. Thjesht, kjo është pafuqi, ndërsa fëmia do t'i vuajë gjithë jetën këtë trauma dhe mendoj se nëse nuk mobilizohen institucionet që ta zgjidhin problemin në interes të fëmijëve, atëherë kjo vepër do të përsëritet. Ne si ambasadë e fëmijëve angazhohemi që autorët të dënohen maksimalisht, minimum 14 vjet burg të përjetshëm për akt njerëzor, burg të përjetshëm për persona që i përsërisin këto vepra. Sipas ambasadës me Gjashi, institucionet përkujdesëse sociale janë kyçe në detektimin e rasteve të tilla, në momente kur prindrit nuk janë nën përkujdesje të fëmijëve. Sipas Zmijanac, në programet arsimore duhet të futen edhe materiale për ngritjen e vetdijes për mbrojtjen e privatësisë së fëmijëve. Konsideroj që në moshë të hershme, që në qerdhe, që në shkolla fillore fëmijëve të mësohet masa parandaluese që të detektojnë sjelljet e dyshimta, si pranimi i dhuratave nga persona të panjohur, futje nëpër makina, hyrje nëpër objekte të panjohura, prekjet e dyshimta dhe fëmia të di çka është e drejtë e privatësisë dhe në asnjë mënyrë të mos lejojë sjellje të dyshimta nga të rriturit. Zmijanac tha se në Megjashi janë denoncuar rreth 1000 raste për keqpërdorim seksual ndaj të miturve, ndërsa shton se pas secilit rast të denoncuar, qëndrojnë 5-6 raste të tjera të heshtura, të cilat për arsye të ndryshme nuk i paraqesin.